Hey, miq, përshëndetje. Okej. Sot kemi një temë fantastike, kemi një kampione të vërtet, edhe jam shumë I nderuar dhe I privilegjuar që sot pata një ditë fantastike dhe takova hënga mëngjes sot me Luiza Gega, kampionen e Europës. Dhe sinqerisht është lidhje fantastike dhe kur e shef nga afër është komplet ndryshe fare nga çfarë shohim ne nga jashtë. Dhe ka përshtypjen në vertikal. Dhe është më mirë të mbahet telefoni sepse kuptohet më mirë. Sot kemi një temë interesante, shumë të bukur, si bëhen kampionët edhe unë kam titulluar guximi për të shpresuar. Kemi sinqert, kjo është një temë shumë e fortë sepse duhet të jesh goxha I fortë, duhet të kesh goxha kurajo që ti të marrësh të tilla vendime ose të tilla shpresa ose të ti vësh të tilla objektiva vetes. Edhe sot në takim që isha me Luizën, edhe kisha vërtet emocione sepse thash si mund të jetë një kampion, si mund të haj një kampion, mëngjesin, si mund të jetoj, si mund të rrije, kisha parasysh ato kampionët të cilët janë në rregull strikt. Dhe vërtet ashtu ishte. Ajo ishte një njeri shumë I thjeshtë, njeri shumë I mirë, dhe që ishte një person I cili kemi diskutuar goxha në lidhje me kampionët, si bëhen kampionët edhe si flasin kampionët. Edhe jo për biznes. Si mendojnë kampionët edhe çfarë bën njerëzit kampion. Personalisht isha shumë kurioz të di, un I studioj shumë kampionët edhe mendoj që të gjithë nuk dëgjosh, okay, po tani dëgjojmë. Dijon? Okej, besoj erdhi në rregull, po. Edhe kampionët kanë disiplinën të fortë, po më tepër do ta dëgjojmë. Okej. Dëgjojmë, është okej? Yes. Duffy thot okej. Thank you Duffy. Mirë, ndërkohë që Luiza po vjen, avash. dua vërtet që ato gjëra që themi në përtrajnime dhe në përtrajnimet e biznesit, dua që vërtet neve t'i shohim live nga një kampione siç është Luiza dhe një ndër gjërat e diskutuara më përpara ishte pjesa e shiko, si lindi, okay, erdhi. Yes. Come on, Luiza. Go. Okay, e dollëm. Not yet. Come on. Yes. Hey, kampione, përshëndetje. Si jeni? Përshëndetje. Si je, mirë? Mirë. Sa kam as kam shumë që kam nga stërvitja. Po. Sa u rregullova I tik, kështu që mos ishe e alla katër shumë. Edhe ja ku jam. Njëri, të falenderoj për ardhjen edhe të falenderoj edhe për mëngjesin e këndshëm që kishë që patëm sot. Mëngjes kampionës. Mëngjes kampionës edhe ishin duke diskutu me quna, por e pritje, qa ha, pritje, mos filoni gjo, se kur ashtu, se ku shëtim se si e ka dietën ushqimore e tjerë edhe pasaj për ti. Jam shumë e zakonshme në edhe në ato që ha, të ndrejten. Jam shumë shumë bazike. Edhe shumë njëri këshu, njëri normal. Njëri, për mi është I gjoku. Njërë, Luizë, unë sot të shumë gjera nga ty, por do doja që në baset e kjo video,
themi dhe më shumë në lidhje me pjesën tënde të sukseseve të tua. Di që ke dalë kampione në Europë, që dim gjithë. Më fundit, kishte e fundit. Ishte fantastike. Po që okej, okay, kam një karrierë prej 10 vitesh, kështu që kjo faktisht e besoj medalja më e lartë më madhe që unë kam arritur, po që ka pas edhe shumë tjera, sigurisht. Do të thonë, ka qenë një ngjitje shkallë shkallë, le të them, për të ardhur te kjo e madhja. po më thoje për para 10 viteve, se ajo që unë jam kurios të tijes në lidhje me si filloj, edhe më the diçka para 10 viteve në Europian, që ishë... si filloj që unë vendosa të japë më të mirë nga vetja dhe për që në konkurushme. Yes. Ok, se për filluar ka filluar që fëmi, po, në fakt, ndaj shpesher këtë vid, këtë kujtimin se si ka filluar, sepse kjo ka qenë ajo nxitja, thash pikërisht, në të kampionatin Europian në 2010, mos gaboj. Se, ne përgjithsisht i shohim kampionin edhe po... Po, 2011, pra 11 vite më parë. Po, shumë tik. Para, po? Po, parasisht ishte sportistja më e mirë këtu në Shqipëri, kur garova në kampionatin Europian për herë të parë, sepse ato duan të kenë pa tjetër një për çdo shtet që tjetë përfaqësues, pavarësisht nëse arrin normën apo nuk e arrin. Edhe unë isha nga Shqipëria sportistja më e mirë, kështu që shkova unë për të përfaqësuar Shqipërinë. Sigurisht ti duhet të garosh me ngjyrat të shtetit tënd, pra kuqezi. Edhe kërova, në atë kohë bëja 800 metra, pra nuk bëja këtë disiplinën, bëja disiplinë tjetër, edhe dole e fundit, me diferencë, unë djeva super keq, sepse isha mësuar në të zonën në timet komfortit këtu, o thjeshtë e parë në Shqipëri, edhe si kur ndihesha mirë me aqë, por që kur shkova për së jashtë, kuptova që ajo nuk ishte asgjën që pëse unë do doja të garoja për sëri ndërkombëtarisht, edhe i them të njerë që unë nuk vi më, në vinte shumë zorë, sëtore dhe nga vetja, sepse e fundit, plus që aty del flamuri Shqipërisë. Edhe aty do më thënë ishte pikërisht ajo dhe pra njeri pa tjetër që më thënë që duhet jesh gati për të bërë këtë ndryshimin, sidomos psikologjikisht. Pra sepse t'jesh sportist, unë atë kohë isha dhe studente, duhet një regjim më strikt, stërvitje më detajuar, lodhje më e madhe, edhe i thash, do bëj çdo gjë, do me thonë, do bëj çdo gjë që do më thuash, vetëm që unë, kur të vi këtu, të pak të në time konkurushme, nuk është se mendoja që unë do arrija në majtë Europës, të në drejtën, thjesht doja të isha konkurushme dhe mos, kur të shkoja aty, mos në bënin formin që mos më të se nuk të konsideronin fare se kush ishe se fundit, kjo është e fundit, edhe ndjesha kesh nga kjo ideja. Pastaj fillova duke përmirësuar me hapa të mëdhenj. Fillimisht fillova duke thyer rekordet kombëtare, faktikisht rekorde që u mbanin shumë forta. Kishin 28 vite që nuk thyeshin, bashkë si nga rekordet më të forta të atletikës. 28 vite, nuk po, i ka pas mbajtur këto të distancave që u mboi Pavlina Evro. Edhe majmën atë kohë pastaj kishte dhe i qik debat në lidhje sepse tash, problemi që unë kam hasur edhe si sportistë është që ne nuk ushqemi me idenë që mund t'ja dalim, pra gjithmonë ushqemi me këtë idenë që gjërat janë të parritshme. Edhe unë isha mësuar me këtë idenë që gjërat janë të parritshme, por që kur ti fillo punon, kuptoj që gjërat janë edhe të parritshme. Këtë moment dua të theksoj Luizë, kur ti dole e fundit, çfarë vendimi more? Do me dhe kur ti dole e fundit në Europian, para 10 viteve, 12 viteve. Si ishte qëndrimi jo, që vendose, se si, këtë ditën fituse, e pe që para 10 viteve, si... Jo, nuk e pash para 10 vite, por që, pa tjetër që e dija që do përmisohesh, sepse unë nuk është se punoja. Në fakt, aji fix aji ndryshimi ishte kur unë shkova për para 9 viteve, për training camp jashtë vendit, edhe ishte pikërisht në Kenya.
Shkoj kryesisht periudhën e dimrit, kam 8 vite që shkoj atje, sepse është ngrohtë, kur Europa e gjithë është e ftohtë, atje është ngrohtë. Edhe arsyeja tjetër është që sportistët e distancave i ndihmon shumë lartësia. Aty kishte shumë sportistë nga Europa, edhe pikërisht edhe këto kundërshtarët e mi që unë jasë në Bulgaria. Edhe aty pashë që pavarësisht se vini nga vende shumë të zhvilluara, pra ekonomikisht, me një support shumë më të madh, prapa ato lodheshin shumë. Dhe më thënë, sepse sporti ka diçka që sa do support të kesh, prapa të puna do tjetë gjithë e jotja, pra fuqi nuk ta jep dot njëri ty të t'japi fuqi edhe ti ta përdorësh, pra ti do punosh me forcat e tua. Kjo është arsyeja pse ndoshta sportistët edhe shihen si erojnë formën në përvëndet në ndryshme botës, ku vërtet fakt të shihen si të tilë, sepse është pikërisht kjo puna e pastër me regula që ti bën një luft aty në pistën që vrapimit apo çdo lloj sporti që ka regullat e vete, edhe pra është një luft, po që bëhet me disa regullat përcaktuara që ti pa tjetën që pëse i thylen ti dënohesh për to. Kështë që kjo është arsyeja pse sportistët të vlerësohen shumë besoj të paktën. Okay, kështë që shikoj edhe unë. I ke 12 vjetë që punon për këtë ditë. Pa, që punoj, që jam, dhe më thënë, e fokusuar në 24-24, vëtëm për këtë që bëj. Po që sigurisht, ajo që pëlqen është një sport i matshëm, pra është i matshëm në minuta, në sekonda, dhe ti e ndjen atë përmirësimin, edhe gjithmonë fakt jam synimi kryesor është ka qenë që të përmirësoj veten, edhe kur bëja PB, pra personal best në garë që unë bëja, përmirësoja veten, qoftë 2 sekonda, qoftë 3 sekonda, ndjesha super e lumtur. Edhe po që sigurisht që prap akoma nuk isha afruar në këto nivele, do me thënë, do shta 3-4 vitet e fundit e kam parë të potencialin e madh që unë mund t'jem edhe sportiste nivellit lartë botëror, sepse ndoshta erdhën gjitha bashkë, ndoshta erdhi momenti, ndoshta gjitha e stërvita filloj edhe të reflektonte në rezultate shumë të mira. Mm-hmm. Edhe, okej, okay, kë ishte viti im më i mirë, në fakt. Super, në për gjithë dhe mimi këna. Kota Ariana, thotë, kam pas fatin të bëj gara me një kampione, si ti. Koç Ariana. Remember, no? Nështë, me emra atu nuk jam shumë, për që, nështë të kemi bërë? Cili është aji sekreti jo, se neve duham, gjithë cili nga neve, duham bëjmë i kampion në fushën tonë. Dikush në atletik, dikush në biznes, dikush në në gjdo loj zanatit mundshëm. Ka ndi një sekret që ty të ka karakterizuar edhe që ti kuaj që shikon, që se bëni këtë, mund bëni kampion? Kandi? Unë më të në thjesht që kam bërë unë për të përmisuar. Shpesher, duke mos pasur kushte, gjithkohës u fokusoja shumë tek pjesa që nuk kam kushte, nuk kam support, nuk... Edhe në vitin 2016, unë ndonë në kampion e Europe, pararësisht të e kushte dhe kësajt, po kam që shumë shikoja vetën shumë stresuar, dhe më thënë, si gjithkohës, si shduket të mushësha gjithkohës në shumë energji negative, se mba e mëne gjithkohës aty. Në vitin 2016, unë ndonë në kampion e Europe dhe ishte pikërisht ai viti ku njëna u prishë dhe stadiumi që malë stafa dhe të ndretu në mërzita shumë. Në atë moment më thotë trajneri, sepse prisja që gjërat të ndryshonin për shumë për më mirë se sa të këtheshin, të trajneri shiko, ti duhet të ndash mëndje në formën që të fokusohesh ka ato që do të arrish, se sa të fokusohemi që kur gjërat do ndryshojnë, kur do e kemi këtë supportin që ne presim, ose edhe ishte pikërisht, dhe më thënë, a e viti që unë vendosa përqëndroj më shumë ke ajo që du të arri, se sa ke pjesa që nuk kam, unë nuk kam bështetje, duhet kem këtë, duhet kem atë. Edhe të në drejtën, nga e vit, rezultatet e mija kanë filluar të përmisojnë më shumë edhe më shumë. Edhe këtë e të në shumë bindje.
Dhe kam gjithmonë më shumë mundohem që sepse I kam përjetuar këto edhe gjithmonë më shumë mundohem fokusohem tek gjërat më të mira që unë I marr. Domethënë, mundohem fokusohem ke emocione që më jep, kjo që bëj ose pse po më unë bëj këtë se vërtet e dua, se kam provuar mos ta bëj, por që nuk rrit dot. Kjo, domethënë kam pas edhe momente që kam dashur të heq dorë, por që nuk e kam bërë. Dhe jam shumë e lumtur fakt që se kam bërë, edhe që kam arritur ta kapërcej si pjesë të erë, sepse gjithë kemi këto pjesë të vështira. Folëm edhe sot në mëngjes, një ndër ato armët e tua të forta është disiplina, që të bësh shërbim më të Kenjes me të gjë. Absolutisht, domethënë unë në çdo fillim sezoni, pra, okay, akoma nuk më është kemi filluar atë fazën përgatitore të mirë fillt për sa I përket vitin tjetër bashkë me trajnerin bëjmë një analizë të gjithë gjës, pra ku ishim, çfarë bëm, si shkoi, a realizuam objektivat dhe vendosim objektivat për vitin tjetër. Aty pastaj fillon ai fokusi për arritjen e objektivit. Me objektiva, me target, me qëllime, me... Sepse ndryshe nuk arrije, do me thënë, edhe ti gjithë kohës, Shiko, sporti im është vërtet I vështirë. Ka ditë që ndoshta nuk jemi mirë psikologjikisht dhe don që të sikur mos ta bëj, por që prap ti kujton atë objektivin edhe mbash fort pas atë objektivi, sepse është diçka që të çon mbrapa dhe patjetër që qoftë u shkojmë mbrapa nuk më sjell asgjë të mirë për të dhe më largon më shumë nga I objektivi. Kjo është arsye pse mundohem gjithkohës të vendos sa objektiva dhe të mbaj fort mbas atyre objektivave dhe kjo më ndihmon të ndrejtoj shumë. Pastaj sigurisht kur vendos objektivin, fillon ajo disiplina, ushqimi, gjumi, terapia, që mund të jetë masazhi apo to banjet me akull që ne bëjmë. Ka forma shumë të ndryshme. Domethënë pastaj përveç stërvitjes, është edhe gjithë pjesa tjetër që ti mendon që si të rikuperohesh më shpejt, që ti jesh më e freskët me muskujt për stërvitjen tjetër që të pret. Pra e shumë gjëra, por që sigurisht që edhe ne këto I kemi mësuar me si tush me kalimin e viteve, sepse jo gjithë trajnerët në botë ti tregojnë le të themi këto gjëra se si bëhen apo si janë. Po trajneri, fakt trajneri im lexon shumë edhe ecën shumë me kohën. Ecën shumë me atë çfarë bëjnë. Pra unë sot fakt të drejtën bëj çdo gjë që mund bëjnë sportistët në nivelit lart botror, që ke gjitha këto që thash, që ke këto stërvitje që iki duhet ikin lartësi apo okay, ndoshta akoma nuk I kemi ato kushtet aq të mira sa që mund t'i kenë ato, por që unë mundoj maksimalisht që t'jap le të themi më të mirën time. Edhe të drejtën vitet e fundit ja kam dalë, pra nuk I shikoj më këtë sportistët, le të themi të Amerikës, Gjermanisë, vendeve shumë zhvilluara si fabi, që mjo, dhe më thënë, janë thjesht njërë si ne, që punojnë njështë masë shumë, edhe ato po si unë, sepse në shpesherë të akomi në për këto qëndrat training kampeve dhe prej ty, dhe më thënë, ndajmë edhe këto eksperiencët tona, se si funksionosh vendin e tyre, çfarë ndodh tek ne, domethënë edhe pa disiplina është e njëjtë. Absolutisht. Pavarësisht se mund të kenë këtë mbështetjen financiare, ndoshta që ato nuk u dhëm koka, por që disiplina, lodhja, regjimi, fokusi qëndrojnë prej muajsh larg familjes, pa sakrifica që ti bën për hir të asaj që do të rritesh, po të themi. Pra në sukses pa disiplinë as në sport nuk bëhet hajër, nuk është puna. Unë besoj që shiko, un gjet përbashkëta në çdo lloj fushë tjetës, në çdo lloj profesioni. Unë mendoj që nëse nuk përkushtohesh, nëse nuk ke disiplinën, nuk mund të ecësh. Domethënë, okay, duhet të mbledhen shumë gjëra, duhet ta duash atë që bën, besoj. Paktën kështu mendoj që duhet ta duash atë që bën, edhe pastaj të vendosësh të objektivat ku do të arrish dhe të punosh fort. Por që disiplina është
është gjë më kryesore në sport, pa disiplinë është e kotë. Ndoshta, okay, mund të bësh sport, por që pa rezultate të larta nuk... Luiz, cili ka qenë ndikimi i trajnerit në suksesin tënd? Do me thënë, në qëse ti s'do kisha edhe... Unë fakt të thash pak sot, se ne kemë njësë që konsumuam, që unë edhe sot, përvërsisht të gjithë eksperiencës të madhe që kam dër vite, unë nuk bëjdo të asit dit pa programin e trajnerit të ndrejtën. Do me thënë është jeshtë më së rëndësishëm. Të gjithë sportistët e nivelit lartë botëror, nuk ka si sportist që stërvitet vetëm. Pra, të vetë kuptoni sa rëndësishme është pjesa e trajnerit. Sepse ai të shikon në pjesën si trajner. Do me thënë, shikon sa gjëra që unë përvërsisht eksperiencës nuk i shikoj dot. Në është në i tarme, kër unë të filloj të bëhem trajnere, do i shikoj tek përso që unë janë në pozicionin e sportistes, absolutisht që nuk i bëj dot të gjërat si prap të luaj dhe rolin e trajnere. Unë fakt kam pas fatin që kam pas i trajnere që ka parë tek unë në të një që kisha potencial për të ecur, ka parë tek unë gjëra që ka besuar, në fakt. Po kam të në përshëndesim dhe... Ta e shumë cool guy, ishte shumë i këndshëm. Si qefë me... Trajneri, e din, do me thënë, e din, ashtu si unë, ndoshta kjo është ajo që na bashkon, formën që e din qëfar duam, por i kemi objektivat e njëjta, sepse në qofë se nuk i ke objektivat e njëjta, është e kotë, formën që qofë se unë duat bëj sportisht për qefë dhe i donë të arri lartë, a nuk na përputhen ato objektivat të shekot. Duhet t'jemi të dy se vërtet qëfar duan. Në fakt, aje ka parë që unë kam qeftari larë, kam vullnet, duat të që bëj, e tjere, dhe kjo është arsye pse më është përkushtuar shumë edhe pse ne kemi jetë, pas e punojmë si skuadër, qëfse nuk punon si një skuadër, përvërsisht si jemi sport individual, pra për shërëndësishme të punosh si skuadër. Unë sot jam pikën që edhe kur jam, për shembull, mund të kem ditë që trajneri ndoshta nuk është, apo mund të ketë lëvizur jashtë për ndonjë punë, unë çdo ndjesi time, voj për shembull stërvitje në mëngjes, i shkoj shikoj, unë sot isha kështu, këmbët i kisha kështu, frymën e kisha kështu, sepse dua që çdo ndjesi time ai ta di, sepse në këtë formë më bëj një program dhe më detajuar edhe më përpikt për, sepse jo çdo ditë jemi njësoj, edhe gjithkohës mundohem t'i marrë më të mirën vetes, edhe këtë do më thënë edhe pra njerë që më bëm pasaj programin së të vitor, po që jo, është, unë pak kam shumë të rëndësishme, në ditë, së do mos ditët e fortat së të vitjes, kur nuk e japë atë performancën time, ashtu si që japë kur është pra njerë. Në më thënë është, duhet se ku ketë sa fuqi që ti nuk i di që i ke edhe kur është, pa tjetër, pastaj është edhe shumë rëndësishme kur e kam në aktivitete, sepse tash e vetëm skuadër e imja është trajneri, pa unë thëshë që ne nuk kemi në tim fizioterapi, unë kam, ndoshta kur jam Tiranë, kam një fizioterapiste shumë të mirë, si ditin që përshëndesim se është vërtet edhe një njëri shumë i mirë dhe në dua fort, por që ai na mungon sepse ne duhet jemi 8 muaj të vitit jashtë Tiranës në për këto grumbullimet edhe nuk mund t'i kemi me vetë, sepse ka i kosto shumë të madhe që nuk e përbalojmë. Pra, kështë arsye pse gjithë skuadra ime është trajneri që merë pëse një pjesën e masazhit, terapisë, atë psikologu nuk e bëndo, këtu kemi një... Sepse shumë kërkuese, dhe unë njëherë kam nevojë edhe për ndoshta për një qetësi që trajneri nuk e bën dot këtë pjesën. Pra ti thua që një element shumë i rëndësishëm i suksesit është patjetër trajneri, është ai personi i cili të absolutisht. Jo një pjesë, po është pjesa më e rëndësishme për dikë që do të eci.
nuk arrijnë gjërat. Do me thënë është, okej, mund të arrijsh deri diku, por që në qofë se do të ecësh larg, nuk i bën dot. Nuk... Mirë, një pyetje tjetër kisha unë. Në lidhje me pjesën e... Neve duam të motivojmë të rinjtë, neve duam të motivojmë që shikon, që se Luiza e bëri këtë gjë dhe e bëri që na bëri të ndihemi krenar. A ka në një mundësi tjetër që dikush tjetër mund ta bëjë këtë gjën që ti bën, pra në boks, në futboll, në domethënë pjesën e kampionit? Absolutisht që po. Thjesht nuk është kjo puna e kësaj që jemi shqiptarë në shkretët edhe s'bëjmë edhe nuk... Jo, shiko, në këtë formë kam pas parë vetë gjëra dikur. Do të thënë të thash edhe më përpara që pikërisht ti ndihesh inferiore. Unë edhe kur kam shkuar më jashtë vendit që kështu gjithkohë u ndjes si ste përse ne jemi shqiptarë, ne nuk kemi kushtet e këtyre dhe i shikon tjerët si të parritshëm, i shikon sikur ato janë të pathyshëm, por që jo, nuk është kështu. Absolutisht që nuk është, dhe unë do më thënë, vitet e fundit, çdo vit që kalon të vija këtë, sepse u afroja shumë rezultate, edhe urimet më të mëdha që merja nga, sepse sporti ka dhe këtë gjën, që ti je konkurente aty nga, por që jashtë pastaj gjithse kushurojmë, dhe pjesa më e madhe e tyre më thonin e meritoje, sepse okay, atë është kam parë qovë dhe punën, sa punoja, po rezultatet që arrija, po sa këmë gullë se isha, edhe, dhe me thënë, edhe ato binden që ne mund t'ja dalim, apo mesajët më të mëdaj që kam marë kërësisht nga njerëzi që jetojnë jashtë Shqipëri, sepse ato janë ndjerë shumë krenar, për shembull, një vajzë nga Norvegjia, ta Luiza t'lutën, të thënë, nuk e ke idin, për sa jam lëmëturuar, më thonin, gjithë kolegët nuk e dija që dhe shqiptarët ishin kaq punëtorë dhe që sepse tash ne mund të ndryshojmë edhe mentalitetin që kanë njerëzit për ne. Kupto? Jemi pikërisht ne që e ndryshojmë dhe e ndryshojmë formën që gjithsekush në atë profesionin e vet, unë jam e sigurt që po të punoj ja arrin. Ne jemi punëtorë, thjesht ne për fat keq edhe unë dikur jemi ushqyer me këtë pjesën që ne nuk ja dalim dot apo më shpeshherë edhe kur kisha ndonjë dëmtim, pjesën ajo që ndëgjoja nga shumë njerëz ishte që kaq e kishte, nuk arrin dot më, sepse mosha kshu i futeshin disa analizave që për fat keq ka ndryshuar shumë edhe teoritë sot, qoftë je gjatësisë në sport që mund të ketë sportist elitar apo të shumë gjërave. Kto, domethënë, dhe ne thjesht duhet t'jemi ne që t'japim disa, pa t'japim shembuj që ne vërtet i ndryshëm gjëra, gjithse kush në atë fushën e vetë, janë të arritshme, edhe unë këshu mendoja, për që duke punuar, fillova të kuptoj që vërtet gjërat janë të arritshme. Thjesht që pa punë, pa disiplin, nuk bëndat. A ke një model suksesi në fushën tënde? Një person të cilin të kanë ndihmuar? Gjithse cili nga neve ka një model suksesi cili në atë kushën e vetë është ose është model për të ndjekur. Ti a ke një të tillë? Trajnerin, wow. Jo, nuk ka lidhje, po mënyra se si, do më thënë, unë, okej, bëja sport, po që nuk e kisha këtë pasionin, ambicien, po duke parë që sa pasion e kishte ai këtë gjë dhe sa e donte, edhe aty filloi edhe duke më futur dhe më, sepse duhet të kesh dikë që ti, do të thon, të drejtoj, ta ketë me pasion atë dhe ta ngulë edhe ty atë pasionin, edhe fillon dhe ti shikon këto gjërat, dhe kjo është arsyeja sepse për këtë që bëj, po, do më thënë, ose dhe të eksportistët e tjerë, se sa përkushtohet, sa bëhet, edhe ndoshta një tarë me mund bëhem edhe unë të njërë, dhe duhet të kemë të njëtin mardënje në sportistët e mi, të njëtin dedikim, sepse e shikoj që kjo më kanë ndihmuar jashtë se shumë, të një ka qënë ndihme madhe edhe në hapat e mi të parë, sepse tash pak të pjesën që unë kisha talente dhe që mund të ecja edhe
filloj të investon të tekun dhe në ato hapa që kisha nevoj dhe për ndim financiare, sepse ishe studente, sporti ka dhe kosto, që ke ushimi, baza materiale, ato atlete specifike që në kemi, që konsumojmë shumë shpejt, dhe dhe me thënë duke parë dhe këtë, fillova dhe traj që në i tarë me ndoshta dhe të shpërblej të gjithë këtë sakrificën, sepse dhe për të njërë kështë sakrificë, formën që duhet në përkushton të kënë të punët, po që ne ka dhe në gjithë dhe mundësin të, okej, okay, jë gjithë ndoshta do të bëjmë në nivele shumë klara, sepse lidhën shumë gjëra, po që momentin që ti merë më të mirë nga vetja, besoj që ja ka rritur, unë do të regoj dhe një shembol për këtë, në vitin 2019, kisha kampionatin botëror në Doha, edhe kisha garën eliminatore, futur në finale. Aty jap maksimumin tim edhe nuk dola mirë, po që dhash maksimumin e fuqive që kisha dhe nuk kisha asnjë pendes të vetme, tek vetja ime që sidoj që të kishte shkuar, sepse nuk kisha më çfarë jepja, pra dhash maksimumin në, për t'ja dalë. Po si që duke trupi në ditë nuk ishte në formën më të mirë e tjerë, sepse lidhen shumë gjëra, ne jemi tash në funditës jemi njerëz, edhe pra nuk isha asnjë pendes, pavarësisht se nuk shkoj mirë së rezultat, nuk isha asnjë pendes. Jo, unë pastaj u futa, pra, arrit. Po, në këtë botëror, tash për në 2019 kam dalë nënta, po që unë arrita të futesha në finale me ko, ishte shumë, arrita të futesha në finale me ko edhe, pastaj në finale të ju rekord kombëtar, pra u futa me shumë vështirësi, po që nuk kisha pendes të këvetja ime, sepse të tash, momenti që jep maksimum, nuk jep se të kesha si pendes. Kjo është kurse kur kuptoj që gjyrat mund të shkonin më mirë, nuk bëra garë të mirë, nuk isha fokus, u shpërqëndrova gjatë garës, nuk e bëra garën si që më të trenjeri, ato pikat që më tha, nuk arrita të realizoj, atëherë kam më pendes ke vetje, sepse them, mund ta kisha bërë më mirë, pra që pëse dy kisha, po kur jap maksimumi nuk kam pendes, pra këtë mundohem të bëj, sepse unë e di shumë mirë që ndoshta dhe një garë të ardhme që mund të vi, pa tjetër që ndoshta dhe do të dështoj le temi, sepse varet se si je, se varet mund të kesh kaluar një viroz, ndoshta je lodër, ndoshta varet nga shumë faktor, por që në momentin që jap maksimumi nuk kam pëse të kenë pendes. Ti ke dalë e 4 apo e 5 në botë? Po, në Oregon, po, në... Pesa? Unë jam e 4 të mbot, sepse ka një sportiste ka thyrë ca regula dhe kanë kaluar në vënd 4. Po, është super lajmë, e 4 të mbot, është super lajmë. Po, për fakt për ato që kuptojnë pjesën e sportit, ke ishte arsyja pse edhe në kampionatin Europian u... spika që flistin thoni që ishte pretendentja kryesore pikërisht sepse unë në kampionat botëror të gjithë Europën e lash mbrapa, lash Amerikën, lash Azin, vetëm Afrikën nuk munda. Kështu që kam qenë vetëm një hap larg asaj medaljes të madhe që por që do e kapësh radhës kur është në kampionatin botëror i radhës. Vitin që vjen në muajin ngusht. Jo. Është apo është i Po, po më thot njëri krenaria bulqizës. Sepse unë jam e orgjiga dibra edhe mu bëdhe një pritje në bulqizë për këtë u dhaje me qytetarën derë dhe sigurisht që unë djeva e vlerësuar, sepse gëzojnë ku njerëzit pa tjetër më vlerësojnë, është ditë shka për që... Mrekulli. Ok, edhe... sidomos në këtë gajë në fundit e kam djerë shumë këtë pjesën e vlerësimit. marurime pa funde dhe kjo më gëzon jashtëmasë, më gëzon më shumë se çdo gjë tjetër, domethënë patjetër që edhe pjesa financiare është e rëndësishme, por që ajo që mua më kënaq më shumë janë urimet e njerëzve, apo që ndalojnë rrugës edhe kur përqafojnë ose kur thonë që kemi qarë bashkë me ty, kanë ndjerë shumë emocion, nuk e di. Edhe më kënaq kjo pjesa po tjetër. E mregullushme. Mirë, çfarë sugjeron të rinjve?
çfarë i thua të rinjve? Çfarë të bëjnë të rinjtë tash që po të ndiqojnë ty edhe frymëzohen nga motivacioni edhe duan që aspirojnë dhe ta të bëjnë edhe ata kampion? Unë mund të them këtë që paktën mund të them çfarë kam kaluar unë, eksperjenca ime që pavarësisht sa vështira janë gjërat, pavarësisht sa pengesa do kemi rrugës, pavarësisht që mund të mendojmë që ne nuk ja dalim dot sepse ka shumë vështirësi edhe këto, po ne mund t'ja dalim, qofse e duam atë, punojmë fort për të. Vjen një ditë edhe unë kështu kam menduar shpeshherë që jeta nuk është e drejtë, unë jam lodhur fort, mirë po, ndoshta nuk ka qëlluar atë vit, por ja vjen një moment që ty e gjitha jo lodhja, ty të shpërblejë, dhe këtë e kam parë shpeshherë, që në qofë se ti punon fort, ndoshta nuk e merë atë që ti donë nesër, se pas nesër, po një moment që e sigur që e merë, do me thëmë në këtë e teme bindjet plot, unë kam pasur 2 vite dështimi, mund të them sepse kam qenë dëmtuar, pra i dështimi, po që për shkak të dëmtimit mendoja që s'do rikthehesha, shpeshherë mendoja, domethënë që gjitha e lodhja e madhe ka ikur dëm, kujtoja sakrificat që kam bërë, ato të qarat në stadium, ato lodhjen që smerja dot veten, smerja dot gjumë nga dhimbjet që kisha në muskuj e tjerë e tjerë, po që siç duket gjithë ne unë besoj në Zot, në fakt, dhe mendoj që herë ta von ta jep atë që ti meriton, pra për atë që ti cilën je lodhur, ke punuar fort. Unë të paktën e kam marrë dhe besoj që secili nga ne mund ta marrë patjetër. Kështu që punoni fort për atë që doni, mundoni të fokusoni tek gjërat pozitive. Asgjë e mirë nuk vjen duke u qarë. Domethënë nëse ne do qajemi gjithkohës, besoj që vetëm stresi fusim vetes edhe e bllokojmë shumë veten tonë. Unë këtë jam munduar të bëj dhe le të themi kam parë atë hiring sistemin e gjuhë popullore. Kjo është ekspozitë e sot. Gjithë si uroj shumë që dhe njëri ta mund ta vlerësoj edhe pse jo ta ketë si, nuk e din që pëse mund të temë si shembul, por që është diçka që unë kam përjetuar vetë, kështu që është thjesht eksperiencë nga ajo që unë kam përjetuar. Fantastike, fantastike. Luiza, unë të falenderoj kohën. Faleminderit dhe ty për bisedën e këndshme. Je shumë, jemi shumë krenar dhe falenderoj shumë edhe për thjeshtësi. Njëra thjeshtësi edhe vërtet unë e vlerësoj edhe sot e vërtetova që ti edhe kampionen në thjeshtësi. Faleminderit. Më kënaqë që pjesa nuk ka lidhje sa besoj që në ratë parë duhet të jemi njerëz dhe pastaj sukses shumë tek profesioni jon. Yes. Kam një përshëndetje nga Norvegjia. Po. Kam shumë njerëz që në fakt më ndjekin edhe kjo më kënaqë. Mirë, mu kanë ardhur edhe shumë pyetje, por nuk dua që të mbaj më, sepse e di që kohën e ketë limituar edhe mbase të takojmë më vonë, ditë tjetër, po presim domethënë rezultatet e më të ishme më të larta ashtu siç ti na premton. Do mundohem fort, në fakt nuk jap kështu premtime të sigurta sepse sporti nuk i ka, por një gjë premtoj që do mundohem fort për të sigurisht për të bërë kënaqë veten time edhe pse jo gjithë ato që më vlerësojnë. super. Mirë, përshëndes dhe gjithë mirë. Gjithë mirë. Edhe Norvegjia, kampione. Pa. Okay.